Rasti par ka qenë kur erdhi urdhri i shkruar për mbyllen e televizion ora dhe ka qenë gjatë periudhës inspektoriati. Jo gjatë periudhës Covidit, edhe kjo është gabim, ishte në momentin kur qeveria vendosi të hapi të gjitha kafenet, ku njerëzit lëvizin të lishëm, dhe vetëm sepse një televizion u bë emisioni me 2 metra larg, u tha televizionin duhet të mbyllë. Ky është sinjali i parë. Ka qenë vetëm dërhyrja, se gabimisht në atë kohë u than, jo AMA nuk ka marrë vendim, jo po institucionet s'ka marrë vendim, a erdhi letër e shkruar nga institucionet që ishe caktuar për të marrë këto masë. Vetëm ndërhyrja ndërkombëtarëve u shmang në momenti i parë. Vazhdojmë te. Nisja e procesit nga Zoti Lëndroqi ka qenë e paralajmëruar nga i njëjti person që vazhdon presionin. Gazetarët është thënë shprehmisht me kohë dhe për këtë besoj do ketë një proces tjetër ose ka një proces tjetër. Si e dinte ky zotëri që paralajmëronte këtë ngjarje? Askush nuk e di. Vazhdojmë se sjellja e sotshme. Për mua shikoj pak më të rrezikshme se sa thjesht thënia e deklaratës që e dinte lajmi për rrëzimin e kërkesave. Është zotë Velia që duhet të lajmëroj cilën media pa, se unë nuk ditë kishë nëjë media të brenda sot. Nuk e ka dhënë media interesuar, rëtë dhe ora dhe ora news? Nuk ditë kishte, jo, jo, mund të ajapit zdo kush media. Jo, po nuk është dhënë, është pak që nuk është dhënë as kund lajmi. Nuk kishte media brenda. Si media e ka pritur atë. Dhe këta unë nuk e di. Dhe vazhdoj më tej, vazhdoj më tej pse është më e rrezikshme kjo gjë. Për te i prezencës policisë asaj kohë që akoma dhe sot vazhdon është ngulitur në mendjet e gazetarëve dhe teknikës. Vazhdoj një shprehje tjetër zotë Veli sot. Thot që duhet marrim vendim, duhet kemi një reagim ne për këto televizionet që janë kundur. Se kjo është, për televizionet që janë kundur duhet ketë një vendim. Çfarë vendimi do marrë zotë Veli? Do të marrë vendim që të jenë vetëm televizionet që do ai? Të jenë vetëm televizionet që do japin kronikat që vinë të gatshme? A, nëse është kështu pastaj? Ok, ta bëjnë ligjin, ti eqin. Vazhdojmë dhe më te. Tha akoma dhe një fjali tjetër, zotë Veliej. Thot, televizionet që i vënë gjoba, jo vetëm kryebashkiaku në të radhë, pra, kryeministri thot, tenderat që bëhen me kriteret posaçme, duhet ndalohen, kush i bën këto i bën bashkit? Kjo nuk është gjë, s'ka problem. Si, kur i vendojnë media, këto është gjobë. Katet shumë katëshe, pa leje, kur thot kryeministri është e rëndë,